Greqi sherr me thika mes dy grave shqiptare për një burr, njëra në polici dhe tjetra në spital. Një 25-vjeçare shqiptare ka mbërritur në sallën e gjyqit në Selanik pasi ditën e djeshme ka qelluar me thik një bashkëqytetare 27-vjeçare për shkak të xhelozisë. 25-vjeçaria dyshonte se vajza 27-vjeçare kryente marrëdhënie me bashkëshortin e saj. Sipas informacioneve të protothema.gr, gjithçka ka ndodhur pak pas orës 19:00 në rrugën Ralil, në zonën e Pilala në Selanik, ku 27-vjeçaria po shkonte drejt shtëpisë së saj. Më pas autoria që e ka ndjekur e ka sulmuar me thik dhe e ka plagosur në bark, si edhe në shpatull. E plagosura ka ikur për ndihmë në shtëpinë e motrës së saj, e cila ndodhet në anën tjetër të rrugës, ndërsa autoria, nëna e dy fëmijëve të mitur, është pikasur në vend ngjarje nga efektivët e policisë, të cilëve u ka rrëfyer aktin e saj. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.